Alo. A të jam ke thirrë? Po pak ma herët. Po s'po mi jam kanë kërë. Në Prizren. Po. Për atë bashën që kem pa... E ki të garantum ata, të ki qka... Po çka më thanë, çka më thanë, çka më thanë jo po përsëritet, e s'di çka ishin shqetësuar. Ka shansa, s'po të zëmë kush me përsërit ato, sa jo kryt procedura veç me intervistu. Po a? Po, po, veç, veç ku të thrasin intervistë. Mm -hmm. Insidery.com Jo, ato, atë tjetrën, ato për atë, këto që ke thonë ajrimin, ke thonë, atë, ajo anulohet. Se ajrimi vjen. Ajrimi vjen vend punë të vetë. E, ajrimin, ajrimin ma ktheni, s'ma ngusni ajrimin. Jo, ajrimi ti het, ajrimi, mm -hmm. Ajrimi vjen vend pune, aty ai është thanë shumë djalë i mirë, me të vërtetë që, që e basha që the ti. Ato, po edhe se na duhet që aty më konë dikush për të mirë. Okej, o, më shë. Shefi, ha. Hajde se shihem. Shihem tonë këto. Insidery.com. Alo? Tunga tjeta. Edhe jotja. A je mirë, a si ja. Që gjallë. Si je ti? Mirë. Që i ki punë? Në më mirë. E lodhë. Jo, më që pa bojnë gjallë. Ka je kështu? Valla, ka të jetë, në je, me nova me dalë ka Prishtina. Qysh je ti, a që vënë? Mirë, mirë, nuk o keq. Qështu? Ka e, e kondë? Insidery.com. Po, në Bruksel, në Romë, qështu do të do takimi kem pas të farë delegacione. Ani, ani. Ti? Valla që unë qështu. Që ka të rega ti? Që atje i kam kry në që ato që të ta thonë. Mm -hmm. Dhe me gjithë ato do shta me marrë me marr konfirmimin prej te, a është se këtu mos si qita e se, po i sesin dhe të kanë. Qysh? Në këto kështu si kam qitë, veç, veç në që ato që të ta thonë. Insidery.com. A je e lirë se da, a, muj më taku? Qysh mos po, sa, që ta thash mos, mos je kësajde, se mos po shkoj për këngë. Në provallë të humit kem një farë. Po që ti ti, që ti një dy vena atë burrë fort, që ti le të qëllojnë, na po fokusojmë që ka ku, Po, ku më ke thonë ti, po bisedojmë bashkë. Unë për një orë e gjysmë muj me konë atje, po ti sigurisht në takim Si do qoftë, si do qoftë më bëni telefon. Insidery.com. Ani, ani po ta bëj. E, Në këto, në këto ku jam konë, këto si kom qitë hiq. Me, në tri kom qitë në eltë atje. Mhm. E, në këto, Unë ke, në qëto, në qëto që të kom thonë edhe në hekurudha. mhm, okej. Hajde, hajde bisedojmë. Po, po. Hajde po del prani. Okej, Hajde shi. ciao, ciao. To. Insidery.com. Alo. Ha, më më mbarë edhe drejtë të fal pak ma, s'ke hongër buka? Jo, hongra, hongra, valla. Ka je? Që është në banesë tonë, ti? Në banesë unë. Qa po bëna që shpia ka lëna? Po lloj kur që është këtu të net, në banesë. Ua, mirë shumë se kishe pas aktivitete se në kuvend boll. Hmm? Punë kishe pas në kuvend boll. Oh, pa lidhje. Ja, ja, bo. Ej, ai Valoni a është interesum, kështu ka interes të veçantë dikun apo në cilin bëhet? Jo në cilin banë, ose në tujrave ose në toku, të të bjena në dyja ka konkurru. Insidery.com. Këtë, këtë nëse ka qef kështu të ma, Me veçantë diçka, le, le të më tregon. Se Në cilin Po. tonë, Po, më po. po bëhet. Ani pra, se shihem nesër pra më edhe të kalzoj, o, po. Okej, bën. Po, po. E, shef, Ha, e, për ato, për veteran, për atë një pashina, ke mujtë me i samzu, a? për çka për veteran? Për ato të Resovit që tha i kom dërzu dokumentat, pa... Për me çka? këty. Për veteran një luftë që ka qenë, Insidery.com. me ju pranua. Le t'i merr dokumentat, ajo, le t'i merr dokumentat ai, le t'i çon në shoqatë atje, ti pas e marr me ta. Po po, i ka, i ka dërzua i kretë, tha po me shpimi të hekin ta dërqani, janë i sanë, tha. Ku me dita i kanë qua ata. Mhm. Kështu. E sa se nesër dalë për promjes edhe shihem edhe. Hajde, çfarë? Hajde. Hajde, hajde.